organizmit shtetëror të Shqipërisë si dhe të tregjeve tona. Këto ditë do të organizoj edhe një takim, falënderimi dhe motivimi për mëtej të antarëve të kësaj skuadre, e cila në totalin e vetë po të marim negociatorët, të marim prezantusit dhe kontribusit është rreth 1000 vetë, ku përfshihen jo vetëm institucionet e ekzekutivit, por edhe institucionet e pavarura, i skuadrët cila ka bërë 777 prezentime në Bruxelles gjatë 14 muajve nga çelja e procesit negociatave të antarësimit. Dhe përfitoj nga rastit ja u përcjell që sot edhe një herë falënderimin dhe mirënjohjen për organizimin, për përkushtimin, për profesionalizmin dhe për disiplinën e të 36 ekipeve përbërëse të saj skuadre, të cilat, si që thash, kanë lënë një mbres të shkëlqyer. Dhe këtë gjë e kam dëgjuar disa herë, por sidomos dje nga përfaqësuesit dhe Bashkimi Evropian në këtë proces në mënyrë të veçantë. Më pas në fjalën e mbajtur dje në emër të Shqipërisë, kam falendëruar me një zemër presidentin e Këshillit Evropian, Charles Michel, presidentin e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, komisionerin për zgjerimin Oliver Varelli dhe patjetër edhe ekipin e gjithë drejtorisë përgjithshme të fqinjësisë në Bruxelles. Dhe nuk ka qenë një falënderim thjesht formal, por një falënderim i sinqert dhe shumë i ndjerë për gjithë emrat që përmenda më lartë, lidhur me një punë përbashkët thuajse 5 vjeçare, dhe përpara faktit që ky ishte samiti i fundit i BE-s me Ballkanin Perëndimor nën leadershipin aktual të Këshillit dhe të Komisionit, sepse siç e dini, qershorin e ardhshëm zgjedhjet e reja europiane do të prodhojnë një leadership të ri, parlament të ri europian, komision të ri dhe drejtim të ri të këtyre strukturave. Ne u jemi sinqerisht mirënjohës, sepse e vërteta është që si kur më parë, Ballkani Perëndimor është dëgjuar. Kemi fituar një respekt që se kemi pasur kur. Dhe është bërë pjesë e pandare punës leadershipit të Bruxellit. Nuk e kam bërë kalkulimin aritmetik, por ma ha mendja se ndoshta të dy presidentët aktual, Charles Michel dhe Ursula von der Leyen, e kanë vizituar Shqipërinë, po edhe rajonin, më shumë se sa të gjithë pararësit e tyre të marrë së bashku. Më tutje kam informuar me shumë krenari për i të vërtetës samitin, për modelin ton të ri, revolucionar, inovativ, të inteligjencës artificiale, me cilin ne do të bëjmë ndërvendosjen e 3484 masave të organizmit ligjor të BE-s në legjislacionin ton, të paktën, duke qenë gati, pastaj kjo do të jetë edhe pjesë e strategjisë son të procesit, por duke qenë gati me të gjithë malin e dokumentacionit, 5 vjet më shpejt
se sa Kroacia, e cila mbahet mend nga të gjithë për një performancë shumë serioze dhe eficiente në këtë proces që Kroacisë flas për këtë proces teknik I mori 7 vjet.